Interesant. Si e bërë këto vajzat e sotme. Zgudzon mashkullit dalin rrugë. Që ke njeri, që ke tjetra, që ke njeri, që ke tjetra. Sikur s'ka të tjerë me ishkuj Tirana, vetëm unë pas kam gelur. Interesant. Ua mami! Ua mami! Po vjen kjo galgësteria. Usaj poshtër është kjo. Mos të rëndë në derë, mos të rëndë. E ma rripë, që me bënë si ndelë shumë. E ma ndi qikë të gjerë. Hecë. Nuk e deze mirë. Ha, si dhe bëmë për atë më abetin. Shiko, unë si kam qef më abetet të tila, mos më pëlqejnë. Këmë i natë. Ndjo të shkull skalpin, unë, indiane Magellanit. Hajtë atë. Përfitoni nga raste, jo se mi meshkojnë eve. Pse nuk matesh me shoqet e tua? Apo stamban të vete na, tek, shtatë vete. Atë vete. Birgë të dua është e nëzi, more vesh, ja që e to bregët mund majtë kokës. Do të rave me? Pa për jashtim të gjithave, wow. Dhe gjo këtu, mos më ngri nervat mua, të lutëm shumë mos më ngri nervat, se të bije gocën e tezës rabushen. Nuk të mbanë, thashën, ka të mbure një gocat. Jo rabushen, po ka dushen e kajtë bunarës, në silësh, nuk bëhet bërë në fare. Noj, e një atë gocën e tezës time. Ajo është me fort e lagjës, me fort e Tiranës, është kampione në hedhje shtize. Robo, mos pa me për tërës, Robo. Se këtë rrë dhe unë këtu? Unë kam qëllime serioze me ty, Robo. Gja, Benz kam, para kam, Mercedes bile kam, e di qa bëjmë me ty, Robo? Qafsha matër, spektakl bërë me spektakl, të qoj mu në mal të dajtë të qoj. Gja, dorim bashkë, se mas një tjetës kam bërkëshu, ka di shmirë. I gjithë bërë shkujtë e tjera në lani ka me edhur. Mërë vesh? Ha, si thua? Qa kujton ti me e poshtër? Semin e ta me shkune që për dërdim pythëne? Kam cipon, kam karakter, kam derë. Pasaj mashkulli si qelqi. Po, thyves, gjithet më. Që të bëjë se idealitetës e sajtë fort ose Tiranës, për disë kësha bërë. Dere këtë në semafor të qoja, mërë vesh? Në e qështë edhe ndërshëm, ha? E këtë që ke drejshit, e gërë plërë. Të! Maskare që drejshit, gangstere, e pushtër. Mos të pafshë asurati korën e korës. As ty, as motërës tënde, që më la trejrë me barë më la e po. Maskare që drejshit. Alo, më lini pak me kooperativën e Kutallis me brigadier Eshanën. Po, po, brigada e dytë. Alo, brigadier Eshanën, brigada juaj nuk është mirë me rendimentin e grurit. Ju nuk keni zbatuar fjallën u dheqes. Dhe nesën në mbledhjen organizatës bazë të partijës duhet përgjigjeni për këto. Mirë dita, shoqja sekretare. Hajde, hajde. Pas ke ardhur dhe me pushk në krah. Si ordon, mbrojtja dheot është detyrë mbi detyrat. Shumë mirë. E ke lexuar statutin e partisë? Tërë natën mbi statut kam qenë. Haqë e kam lexuar se nuk e di që mund të thonë partia. Të lumët. Atëherë je përgatitur. Jam përpjekur. Atëherë fillojmë. Kam dëgjuar se ke dëshirë të hysh në parti. Aqef kam sa është të them. Edhe shpia më thoshte ma foto. Edhe unë vendosa që të futen në parti. Po ti pi dhe pak duan. Duhet ta lësh atë. Komunisti nuk duhet të ketë vese. Si orda, në pi atë shkre duan. Në pi në qika të duani, po. Ta shi, po tha partia, unë e le duanit. Edhe femrat, thonë se i ke qef. Partia nuk pranon në gjërin e saj njërëz imoral. Si ordon, po tha partia, unë i le dhe femrat. Edhe alkohol sykur pipak. Zduhet të pish fare. Si ordon, po tha partia, unë nuk pi fare.
Po jetën. E jep për partin? E japë, si se japë. Pastaj, që e dua këtë muti jetë e unë me. Kur ti mi more të tera mua.